A e dini se si krijohet era? Era po besoj e dini se është një dukuri natyrore, por nuk e dini se e dini se si krijohet ajo. Era krijohet si pasoj e rrugtimit të ajrit në për atmosferë. Kur ajri ngrohet në një cep të globit, avullohet dhe ngritet lart. Ajri i ftohtë natyrisht që është më i rëndë dhe zë vendin e tij. Dhe këto lëvizje të ajrit shkaktojnë erërat. Tornado e di që është shumë e frikshme, por fatmirësisht ndodh në raste shumë të rralla. Vetëm në disa raste të caktuara, atëherë kur ajri ngrohtë rrin poshtë dhe ajri i ftohtë ngritet lart. Këto, kur ndeshën mes veti, krijojnë një vorbull dhe nëse kjo vorbull bie në tokë, atëherë shkatron gjithçka që del para vetës. Ndryshe nga tornado dhe era, që janë dukuri natyrore, rrufeja është një shkatrim atmosferik i energjisë elektrike. Në ditët me re të zeza, të cilat i shohim zakonisht në ditëve me shi, pikat e ujit dhe kristalet e akullit lëvizin me shpejtësi të madhe dhe ndeshën mes veti. Kur ndeshën mes veti, këto krijojnë një lloj elektriciteti, i cili në tokë shkatrohet përmes një rrufeje. Këto shkatrime të cilat i shkakton rrufeja në tokë, papritur e ngrohin ajrin dhe kështu krijohet një shpërthim, e ky shpërthim quhet vetëtima. Shpresoj shumë që ju ka pëlqyer kjo video e për të tjera si kjo mos harroni të regjistroheni në kanalin e programit fluturues të fëmijëve në YouTube.